një rezolut në mbështetje të Ukrainës është kërkuar të paktë një muaj më parë dhe natyrisht mbështetja për Ukrainën është një akt moral, por dhe ligjor i detyrueshëm sot. Ajo që ka duhet të them unë, një grup deputetësh ka ndorëzuar një rezolut në parlament dhe mendoj se ajo duhet të paraqiten me gjithë përpjekjet e bëra nga ky grup deputetësh. Majoranca refuzoi kategorikisht çdo lloj kompromisi midis dy rezolutave. Tani ju më thonë se befasisht keni shtyr rezolutën për një ditë tjetër, po kjo një është, nuk është një akt i mençur. Këtu janë dy rezoluta, është e domosdoshme, mendoj unë, që përfaqësues të grupit që ka hartuar rezolutën së bashku me ata të rezolutës ekzistuese të ulen dhe të përpiqen të gjejnë pikat e përbashkëta, të cilat janë edhe mendoj unë interes kombëtar, por që të ecni me imponim në një kohë që rezoluta sot paradiste ishte parashikuar dhe përcaktuar që do vinte në parlament, tani ju për interesa të pa absolutisht të pa qëndrushme e keni shtyrat e për javën tjetër. Nuk duhet të bëjmë këtu beteja politike njëri me tjetrin, se beteja kryesore sot është mbaroi koha e midis Rusisë për procedurën e botës së lirë. Mbaroi koha dhe morëm thelbin e diskutimit tuaj për procedurë. Ju bëjmë dije që është kërkuar një mocion me debat dhe neni 98 i regulores e ka qartësisht përcaktuar se si veprohet në këtë rast. Unë kam përkuar deputetëve në fjalë për gjetur dakordsinë, ndërkohë që po negociohet dhe po kërkohet dakordësia e një projekt rezolute, nuk është gjetur, atëherë lind nevoja që ne të respektojmë neni 98 të regulores që parashet se si operohet në raste kur kërkohet një mocion me debat. Do t'i referohet konferencës kryetarëve dhe më pas konferenca kryetare do të përcaktoj edhe ditën kur do të zhvillohet ky debat. Kështu që mendoj që është e tepërt ky diskutim. Ne nuk e shkelim rregulloren, vijojmë me rendin e ditës.